Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Kjo është pja magjike që zjatë jetën, nëse me vetit e saj, do e pini që do dit. Aje pjesë e lëngut që mbetet nga procesi i zënës e djathit, ka vetit të shumëta dhe vlera ushqyese. Ndaj mos të hitni por mund të përdojni për të regulluar sistemin e tretjes, përshpejton pastrimin e organismit dhe largon helmet e grumbulluara, pasin zitë dhe punën e veshkave, mëlqis dhe lukthit. është fjala për hirën, lëngu që gjyshet tona as njëherë nuk e hidnin, por sot në duket pavler, madje dhe në tregje vështirë të gjendet, Ky lëng ka 16 lloje proteinash dhe 8 minerale, 7 vitamina dhe 23 aminoacide, por edhe një mbëdhjet enzima dhe shumë element të tjerë. Ma di tisa besojnë se ky lëng ka vlera edhe më të më dha u shqyëse se të bardat e vezës. Rekomandohet që ta konsumoni edhe 3 triher në ditë, ma nëse nuk shikoni në një efekt ansorë, mund të konsumoni edhe një liter në dit, pas gjdo vakti. Si pas të dyuesve, doktor Drasek dhe doktor Menkiv, banorët e ka u nuk janë sëmurur as njëherë nga tuberkulozi, kanceri apo qregullimet e zorëve, pas të konsumojnë këtë pje, madje edhe e kanë dokumentuar këtë gjë. Doktor Pavo Ariola, e ka rekomanduar përdorimin e hires për njetë më të gjatë dhe më cilësore. Hira shumë e mirë të përdoret që nga lindja dhe i në fund të jetës, pasin në formën originale, ka më pak se 1% proteina dhe mbi 93% uj. Por ndër përbërësit kërësor të saj, renditen kaliumi, natriumi, magnezi, fosfori, hekuri, zinku, bakri, kobalti, mangani, molibdeni, vitaminat, enzima dhe aminoacide. 100 gram hirë ka betëm 26 kalori dhe kjo është arsuja që mund të përdoni për umbje peshe. Ajo rekomandohet të mere qdo ditë dhe nëse merë një intestivisht me sport, jeni nën stres apo vuani nga së mundje të rënda është e pasur me elektrolite dhe jep më shumë energji, krahasuar me pijet energjike. Gallohet mund të thuhet se hira e dhis është shumë më e mirë, por gjithsesi duhet thënë se nuk bëhet fjalë për hirën e marr nga qumshti i kafshës që janë rritur me hormone. Mesatarisht prej 10 litra qumësht, fitohet 1 kg djath dhe 9 litra hir. Fillimisht pini hir me masë më të vogël, sepse ka veti diuretike. Hira Kura më e mirë për problemet të mëlqist dhe pastrimin e gjakut. Hira e qumshti dhe e kostit është nga produktet më mirë bërse dhe funksionon shumë mirë si një kur naturale për shëndetin. Hira është e pasur me 8 minerale, kërësisht ato të vitaminës B, aminoacide, enzima dhe shumë element të tjerë të shëndechëm. Por mbi të gjitha hira pastron mëlqin dhe është pastruese për gjakun dhe për të gjithë trupin. Hira për problemet të mëlqis, studime të reja të botuara, tregojnë se hira në fort për të zvogëluar rezikun e sëmundjes mundje së mëlqis së dhja mosur dhe për të zvogëluar rezikun e sëmundjeve të zemrës Pas vetëm 4 javëve të shtimi të proteinave, të hirës në ushim, të dhënat kryesore të indyrnave të gjakut, u përmjërsuan në mënyrë të fort të këpjes marsit. Përdorimi i hirës u ndeshëm sasin e indyrës, brënda që lizave të mëlqisë të djamosur. Ekipi mjekësor i Universitetit të Lozanës në Zvicër sugëron fuqishëm se proteinat e hirës Arrin të jetë një mënyrë efikase për të luftuar së mundit e mëlqis. Hira për pastrimin e gjakut, me gjithë se nuk i japim gjithmon vë mundin mëlqis, hira është rëndësishme për pastrimin e gjakut, duke pastruar kimikatet e dëmshme dhe toksinat. Si pas shkencëtarve, ka një lidhe mes problemeve të mëlqis së dhja mosur dhe cilësisë e gjakut, Pasojat sidhin si problemet të metabolizmit dhe të lidhë rangusht me nivellet e larta të triglicerideve dhe kolesterolit të keq. Hira për mbajtin e trupit në form është fakt i njohër se proteina ndimon me mbajtin në kontrol të formës të trupit. Ajo është ushqyësit që ngopë më shumë organizmin nga gjithë të tjerët. Në mjaf studime, grënja e proteinave në masën 25% të konsumit të kalorive ditore, unë me 60% urin për të ngrën. Studimet kanë treguar se zëvëndësimi i burimeve të tjera të kalorive me proteina hire të kombinuar me aktivitet të fort fizik mund të siel ullje peshe prej rrët 3.5 kg në mënyrë naturale për 3 muaj dhe kjo duke mbatu në ekwilibër, masën muskulore. Nëse jeni duke u përpjekur të umbis një peshë, atë e er njështojt se proteinave me hirë, ju ndimon të ambani trupi në formë dhe të ruar një masën e qëmuar muskulare. Hira mund të përdore si nga të rriturit, ashtu edhe nga fëmijët. Të vegjelve i përzijet me lëngje frutash, me qëllim që të mësohen me shien e veçan të hires. Një shishe një litroshe me hirë, kushton 50 lekë, por mund të abëni edhe vetë në shtëpi, me stilin e prerjes të qumshtit. Mund të konsumoni një litër në dy ditë, por sasia edhe mund të shtojt dhe në një litër në një ditë. Përgatitja, zjeni një litër qumësht dhe kur të jetë në vlim e sipër, hidhë një pik limon që të pritet. Lërë një tëftohet dhe ndani veç lëngunet e dukshëm që në gjithet sipër. Ajo është hira. Hira shton lumëturin, dimon në dopsim, u lodhjen dhe shëron inflamacionin. Gjusëm litri dhe në një litër e kësaj pje në ditë dhe pas disa ditësh, ju do të shimt një ndryshime të pa besueshpe. Hira është produkti i cili kryohet gjatë prodhimit të djathit dhe jogurtit dhe në të mbeten për më të mirë dhe më të vlefshëm të qumshtit vitamina B dhe E, minerale dhe sheqenat e qumshtit, të cilat janë të rëndësishme për ndërtimin e lidheve më të mira në tru. Për të nxjerrë më të mirë nga kjo pije, ekspertët këshillojnë që ta pini maksimalisht gjysëm dhe në një liter hirë në ditë. Këto janë të gjitha për parsit e kësaj pje. Ndimon të dopsimi, 100 ml hirë ka vetëm 26 kalori, Ajo përmban një sërë albuminash dhe për këtë arsye, kryon ndjenjën e të ngopurit, ndërka që është e varë për me indyrna dhe kalori. Ndimon tek konstipacioni Gjira ka cilës si diuretike që do të thotë se do të nëzisë shpejt tretjen dhe do të zidë ndjenjën e pakonshme të konstipacionit dhe fryrjes. Mos të te proni sepse mund të shkaktoj diare dhe në një litër është maksimalja. I laqë për mëlqi Kjo pije përmban një përbërës i cili furnizon organizmin me amin në thartirat, të cilë andimojnë të sëmundjet e avancuar të mëlqis, të sëmurëve nga të thatit, u mundëson që të bënjen më të gjatë dhe më cilësore. Ndërton muskuit, hira posta qërisht ajo pluhur, dimon të ndërtimi i masës muskulare, por edhe përmirëson muskujt pas lodhjes fizike. Regulon indyren e tepërt në gjak. Hira u rekomandohet njërzve të cilët kam probleme me indyren e tepërt në gjak. Pas vetëm disa javëve të konsumimi të regull, do të shik një efekt të të mrekulluashme. Kryon lumëturin dhe zvogëlon lodhjen. Hira në hormonin e lumëturis dhe kërtu zvogëlon djenjën e stresit. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato. Faleminderit që e pat video në tonë. Shpërndani këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.